Po, Ditane, dime dhe faktin tjetër që shumë persona që duan të lajnë hesapet me njëri tjetër e përdorin edhe fushatën elektorale për t'u kamufluar mbas. Patjetër, dhe këtu them që mund t'jen kamufluar me gjakmarrje, sepse edhe vetë investimi që është bërë, po çikosh këtu, janë 5 tuaj, të cilët rrinë këtu për një kohë, jo të tretë parë, se të tretë parë kanë qëndruar për pak ditë, po dy tjerët kanë qëndruar për një kohë shumë të gjatë. Sigurisht shpërblimi që ata kanë marrë në këmbim të vrasjes që kanë kryer. Në raste të tilla, flas për grupet shqiptare, shifrat shkojnë deri në 5000 euro për të shënjestruar ose për të eliminuar objektivin e tyre. Pra, në rastin e Nikulaj, vlera duke qenë shumë e lartë për të eliminuar. Pse nuk është zgjedhur një shqiptar? Sepse e para do ishte i ekspozuar, do ishte marrë informacione, e gjitha me radhë mund të ishte edhe kjo gjë. E kuptoj. Përdorimi nga grupi hetimor nga Etuesia, apo dikush tjetër e ka përdorur dhe i ka orientuar drejt kësaj piste? Nuk mund ta them se kush është dikush tjetër, por derisa kanë dalë nga grupi hetues, diçka ka që nuk shkon. Dhe fakti tash di herë që her pas here, ditë pas dite, orë pas ore, po dalin foto, video të coptuara, nuk është se tregojnë historinë e vërtet. Thjesht po edhin një, le themi, një ushqim për mediat, për konsumin e përditshëm. Kështu që çdo gjë duhet marrë me rezerva deri në momentin që kjo ngjarje do ketë një zbardhje të vërtet. Por pos faktit që në Lezhë nuk ka vetëm ata që quhen boss lokal, por ne dim shumë mirë që edhe prokuroria dhe policia ose institucionet atje janë të kapura nga krimi. Dhe ko pas kohë ka pasur ngjarje të cilat kanë rezultuar të manipuluara. Manipuluara nga kush? Nga prokuroria apo nga policia. Mendon se kanë qenë të interesuar Lex Takajt për të marrë hak Nuk mund ta përjashtoj këtë pjesë. Gjatë kësaj kohe, një kohë shumë e gjatë duhet të thënë që nga vrasja e fundit patjetër, që nga viti vrasja e fundit ka ndodhur në 99, vrasja e parë ka ndodhur në 97. 97. Ne bie gati 24 vite distancë në kohë. Patjetër që Lex Takajt mund të kenë qenë të interesuar, por mundësit financiare për ta bërë vetë, për të organizuar vrasin, unë mendoj që nuk mund t'i ken pasur. Në vlerat që i qarkullojnë, flas për vrasin dhe pages, dhe ishte jashtë mundësive të tyre financiare për ta bërë një gjë t'il. Që që mendoj, thash dhe jërë, që mund t'ket pasur grupe dhe tjera t'interesuara, duke përdoru dhe Lex Takajt për të bërë eliminimin e zotit Nikulaj. Por këto gjithmonë janë në suazën e hipotezave që mund të hedhim, sa kohë që nuk kemi një indicie nga hetimi për më tej.